Po, po, normalisht, do me thonë se egzistojnë disa anomali që ndikojnë përveç faktorve genetikë dhe faktorët edhe fenotipi, do me thonë edhe mjedisi, natyra, ajo ushqimi, se si ushqehemi, se si mënyra jetës, do me thonë, ndikojnë. Dhe është shqetësuese se çfarë është ndodhur për shembull në Kosovë, vendin tonë që është duke u rrit, jam duke përcjellur statistikat që po vinë nga, sidomos nga reparti onkologjisë, nga klinika onkologjisë për dyfishimin, do njerë trafishimin e rritjes numrit të smundjeve me kancer tek popullata, dhe për mu kjo është mjaft shqetësuese. Të njëjtën kohë, duke qenë edhe pjesë antare e Komisionit për mjedese, për ushqim, edhe aty jemi duke punu, që të shofim, të analizojmë të pak të në qëfar mund të bëjmë ne si legislativ, që të shofim ose edhe të monitorojmë, të kontrollojmë, për shembull, lëndën e parë cila vjen në Kosovë, nëse është duke u studiuar, analizuar si duhet, nëse është duke u kontrolluar se çfarë lëndë po vjen për produktet ndryshme. Për shembull, ditë më parë kemi pas një dëgjim publik për vajin e palmës. Domethënë që vjen dhe bëhet pjesë me të cilën ai përdoret për shembull për biskota, për chipsat, për disa produkte të ndryshme që pastaj dalin treg, dhe ishim duke analizuar mirë se çfarë vaj palmës vjen Kosovë, nëse është duke u kontrolluar si lëndë e parë, nëse është i rafinuar apo i parafinuar, çfarë ndodh nëse nuk është vaj palmës i rafinuar dhe vjen Kosovë dhe ne përdorim për shembull në chipsa ose në këto çokoladat e në biskota, kështu më radhë. Pra ndaj po mundohemi, ose mjeli për shambull, nëse i ka ato vitaminat e mjaftushme që duhet t'i ketë për t'u përdorur për ushqeme, kështu më radhë. Pra ndaj mendoj që si një loj puzzle, se cili duhet t'a japë kontributin e vetë aty ko është, punoj me shumë përkushtim, edhe t'jetë shumë strikt, sidomos kur flasim për pjesën e shëndetit popullatës, unë të pak të në mendoj ashtu, mund të bëjmë do njëherë lëshime në pjesën estetikës, në të shtanë në një diqka tjetër, mirë, po kur vjen puna të këshëndeti, i qytetarëve ra duhet jemi shumë strikt, duhet jemi shumë monitorus edhe përgjegjës në punën që e bëjmë, se cili në institucionet ku është përgjegjës me vepru. Për momentin jeni në dy komisione tjera, si për jetë puna në to? Mirë, jam në komisionin edhe për arsim, për kulturë, shkencë, sport, teknologji. Dhe me thanë, jemi duke punu në disa projekt ligje dhe projekt ligjin për sport, gjithashtu, që kam shumë për qefi, gjithashtu edhe në ligjin për, kemi monitoru edhe ligjin për sponsorizime, ku kemi arrit me bo një ndryshim në brenda këti ligji, sepse ka qenë një loj diskriminimi në lidhje me investimet ose përkroja që është bënë në sport dhe në art.